Për shëndetje në zënës, mësimi për ditën e sotme në lëndën e matematikës e klasës e dhjetë kemi dy tema. Tema e parë është mesatare dhe amplitudat, dhe tema e dytë është ushtrimen në lidhje me mesatare dhe amplitudën atërre është të rëndësishme që neve nëse do të marim vesh, se si do të gjejmë mesataren, amplitudën, modën, uh, gjithashtu se si do të gjejmë mesoren, apo dhe ndryshesën ndërkuantilore, pra po t'i kemi të qarta këto koncepte, ne mund t'i gjejmë të gjitha këto, këto mesatare në për shpërndarjet të ndryshme. Atërre, Më kërkohet që të gjej amplitudën, modën, mesataren, mesoren dhe ndryshesën ndërkualtilore në, në këto të, të dhëna, pra kemi numrin total të bimëve, e kemi 15 dhe në përse cilë nga këto bim është studuar numri i luleve që kanë qellur. Pra tek bima e parë, numri i luleve që kanë qellur është një të këbima e 2 është 6, të ke 3 është 8, të ke 4 është 2, të ke 5 është 8, të ke 6 është 5, Pra, e me radhë, pra, kemi 6 të këbima tjetër, 9 të këtjetra, 3 të këtjetra, 5 të këtjetra, 7 të këbima tjetër, 4, 4, 5, 5. Pra, edhe njerë, kemi numrin e lulleve që kanë qelur në 15 bim në total. Atëhere më kërkohet që të gjejë të gjitha mesataret shfar neve kemi mësuar, që tek amplituda deri tek shpërndarja në dërë kuantilore. Atëhere, si e gjenim neve amplitudën. Ne amplitudën ne gjenim duke bërë diferencën e vlerës më të madhe me vlerën më të vogël. Atere po të shikoj me vëmendje, të këtë gjitha këto të dëna që neve kemi, vlera më e madhe është nënta, ndërsa vlera më e vogël është njëshi. Pra, diferenca e vlerës më të madhe me vlerën më të vogël është nëntë minus një, rezultati do të nadalë dalë të Pra kjo të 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 Na kërkohet gjithashtu që të gjejmë dhe një mesatare tjetër, si që është dhe moda, atere ne dim që moda është ajo edhe në me dendurin më të madhe. Atere, ju mund të gjeni modën qof këtu, por mësuesia ka bërë një sistemim të të gjitha këtyre të dhanave. Pra kam dërtuar një tabel. Kjo është një tabel me dy shtylla. Në shtyllën e parë, mësuesia ka shënuar numrin e luleve për se cilën nga bimet. Pra, numri luleve që varion nga njëshit dhe rritë e dhe denturit, pra sa herë shfaqen ky numër lulesh i njëjtë tek bimë të ndryshme. Atëherë, po të shikojmë, kemi vetëm pra nga gjitha këto dhëna që neve kishim këtu, thash i mora dhe i sistemova në një tabel, dhe po të vëmre me vëmendje, kemi vetëm një bimë me një lule kemi po një bim me 2 lule, kemi një bim me 3 lule, kemi 2 bim me 4 lule, kemi 4 bim me 5 lule, kemi 2 bim me 6 lule, kemi një bim me 7 lule, kemi 2 bim me 8 lule dhe një bim me 9 lule. Atire, po të shikojmë për të gjetur uh, edhe njëherë si që thamë modën, ne thamë moda është ajo edhe me dendurin më të madhe. Atire, nga tabela, e dhëna me dendurin më të madhe, është 4 denduria maksimale, dhe kjo e dhëna është për numrin e luleve 5. Pra edhe njerë kush ishte moda, moda ishte 5-a dhe jo 4-a. Pra 4-a është denduria, që neve këtu bëjmë diferencën dendurin maksimale, pra më e madhja është 4-a, ama i përkon numri i luleve 5. Pra edhe njerë, moda e këtyre dhënave është 5-a. Kalojmë tek një mesatare tjetër, të cilën neve duhem të gjejmë mesoren. Atëherë ne dimë se si gjendet mesoria për para se të gjejmë mesoren, ne duhet fillimisht që t'i rendisim këto dëna. Duhet t'i rendisim dënat nga më e vogla deri të këmë e madhja, edhe me aqë herë sa ato shfaqen. Pra, një shi shfaqe i vetëm një herë, një herë do t'alëm. Ndërsa, kujdes, pesa e cila shfaqe i katër herë, duhet t'a listojmë, pra duhet t'a reshtojmë atë katër herë. Atere, mësuesja nuk po meret që këto të dëna ti marë ti rendis nga më e madhja të këmë e vogla, por këtu të takbela, pra ne në i mënyre i kemi rendituara në tabel. Atëherë siç thamë, kemi që denduria totale është e barabartë me 15. Pra, në këtë rast duam të gjejmë mesoren. 15, po të apjestojnë për dy rezultati do të na dalë 7 presje 5. Pra, i bie që ne do të lëm 7 në anën e majt, 7 në anën e djath, pra 7 lartë, 7 poshtë, dhe vlera e mesi do të jetë vetëm një, që po t'im bledhim 7 plus 7, 14, plus një, 15, që do të përkojmë me numin e denturis totale. Atire këtu, pikërisht nga tabela, kemi 1 plus 1 plus një, rezultati do të nga dalë 3, edhe dy kemi pes por neve duam që të lëm 7 të dhëna në anën e majt. atyre do të marim dhe 2 të dhëna këtu tek pesa, pra tham këtu kemi 4 pesa njëra pas tjetërës. Pra do të marim dhe 2 pesa të tjera në mënyrë që neve të kemi 7 të dhëna në anën e majt. Të njëtën gjithë do të bëjmë edhe për anën e djatë, do të listojmë 7 të dhena në anën e djatë, atyre po njësem, 1 edhe 2, rezultati do të nadalë tre. 3. 3, edhe një, katër, edhe dy, gjasht, pra do të thotë që të këto dy pesat e tjera të cilat neve në angelën do të marim edhe një pes tjetër në mënyrë që kemi 7 dhe në anën e tjath. Atire të shfarë në angelin eve në mes, në angeli vetëm një pes, pra në këtë rast i bie që mesoria është e barabart me pes. Pra të shfarë vumre, vumre që edhe moda edhe mesoria janë të barabarta me njëra tjetërën me numrin pes dhe e fundit në kërkohet, më falë e para fundit, në kërkohet që të gjejmë me satare në aritmetike, atërre në dimë se si të gjejmë me satare në aritmetike, do t'im bledhim të gjitha të dhenat dhe do t'i pjestojmë për numrin total të tyre. Atërre, mësuesja, i kam bledhur të gjitha këto të dhenat, por prap duke ju referuar tabelës, atërre ne kemi një, një lule me një dendurin, pra 1x1, plus 2x1, plus 3x1, plus 4x2, plus 5x4, plus 6x2, plus 7x1, plus 8x2, plus 9x1. Pra i mblodha të gjitha këto prodhimet të numër të luleve me dendurin dhe rezultati më ka dalë 78. 7.18, do të apjestoj me 5.10, që është denduria totale, dhe mesatarja aritmetike më ka dal 5.2. Dhe fundit që është për të sëqaruar, është diferenca ose ndryshesa ndër kuantilore. Atere, si do të gjejmë neve këtë diferencë? Atere, diferenca ndër kuantilore gjendet duke bërë diferencen e kuartilit të tret me kuartilin e par. Mirë po si gjendën këto kuartili i tret dhe kuartili i par? Kuartili i tret gjendët me formulën 3 her në plus 1 pjestuar me 4, ku me në është numri dënave. Ndërsa, kuartili i par me formulën në plus 1 pjestuar me 4. Atere, duke ditur numri në dë të dënave, zvëndsojmë vlerën e nësë dhe njësojmë kuartilin e tret, njësojmë dhe kuartilin e par. Atere, kemi Kuartili 3 është 3 her 15 plus 1, fillimisht do të bëjmë 15 plus 1, pra do të bëjmë shumën, sepse e kemi të vendosur në klapa, dhe rezultati do të dalë 16, e shumë zojmë 3, kemi thjeshtim, pra 16 a thjeshtohet me 4 dhe ngelet 4, dhe kemi shumëzimin e 3 ishit me 4, rezultati do të në dalë 12. Pra, kuartili 3 është i barabart me 12. Kalojmë të kuartili parë, kuartili parë është... 15 plus 1 e pjestuar me 4, pra nëja ishte 15 dhe zvëndsuam, do të në dalë 16 pjestuar për 4, do të në dalë i rezultati 4. Atër diferenca e kuartilit të tret me kuartilin e tretme, parë është 12 minus 4 dhe rezultati do të në dalë 8. Neve mesataret mund t'i përdorim, pra mesataret dhe amplitutën mund t'i përdorim edhe për të krasuar dy shpërndarje. është bërë një garë vrapimi dhe në të kanë marë pjesë edhe vajzat dhe djemt. Atere është matur distanca ose largesa në kilometra edhe për vajzat edhe për djemt. Atere të dhënat e vajzave janë listuar në një tabel, ndërsa të dhënat e djemve janë dhënë thjeshtë vetëm të dhëna. Po meremi fillimisht me vajzat, ne mund gjejmë numri total të vajzave, duke mbledhur dendurit, atere 3 plus 2 është e barabart me 5, edhe 2 të tjera, pra në total janë 7 vajzat të cilat këto kanë marë pjesë në i garë vrapejme. Dhe largesa në kilometra, ku ato kanë vrapuar, janë. Uh, një Pra tre vajza kanë vrapuar një kilometër, kemi dy vajza që kanë vrapuar deri në dy kilometra, kemi një vajz që ka vrapuar 3 kilometra, kemi një vajz tjetër që ka vrapuar 4 kilometra dhe asë një vajz nuk ka vrapuar 5 kilometra. Gjithashtu, do të, të dhenat e djemve, pra ne mund të gjejmë numëri total të djemve që kanë marrë pjesë në këtë garë vrapimi, duke mbledhur të dhenat pra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pra në total janë 8 djem. Atërre, këto të dhena nuk janë të grupuara në një tabelë, thjesht janë, dhen, pra, dhe, janë, dhen, janë të dhena të shpërndara, pra nuk janë të vendosura në një tabelë. Ne mund të krahasojmë këto dy shpërndarje duke ju referuar mesatareve. Pra ne mund të krahasojmë këto dy shpërndarje fillimisht duke logaritur mesataren aritmetike të këtyre të dhanave. Atere mesatare aritmetike e vajzave është prodhimi i denduris me largesëm, pra një her 3 do të nadali 3, plus 2 her 2 4, plus 3 her 1 3, plus 4 her 1 4 plus 5 herë 0 që do të në dali 5 nuk ka nevoj fare që ne vetë ambledhim. Dhe shuma e këtyre prodhimeve do të në dali 14, 14 ën do t'a apjestoj me numërin total të vajzave dhe rezultati do të në dali 2. Pra mesatarja aritmetike e distancës që vajzat kanë përshkruar do të në dali 2 km. Ndërsa, mesatarja e djemve do të nga dalë pra po të mbledhim 3 plus 5 plus 5 plus 3 plus 4 plus 4 plus 5 plus 5 dhe ta apjestojmë këto, këtë shumë, ta apjestojmë e numërin total të djemëve që është e barabartë me 8, rezultati du të në dalë 4 presje 25. Pra, i bie që mesatarish djemët kanë vrapuar më tepër se sa vajzat. Pra, po të krasojmë mesatarit aritmetike, mesatari aritmetike e vajzave ishte 2, ndërsa mesatari aritmetike e djemve është 4 presi 25, pra i bie që djemët kanë vrapuar mesatarisht më tepër se sa vajzat. Krahasojmë një të dhën tjetër, mund të krahasojmë dhe mesoret edhe për djemët dhe për vajzat. Atere fillim ishtë po mere me vajzat, në total, pra mesoria është vlera e mesit. Në tabel, neve kemi të renditura këto dhëna. Ne kishim në total 7 vajzat vajza. Shtata është një numër tek. Do të thotë që ne do të lëmë tre të dhëna anën e maj, tre të dhëna anën e djadë dhe do të ngelet vetëm një vlerë e mesit. Ja ku i kemi tre të dhëna në anën e majtë. Ja ku i kemi një dhe një, dy do të marim një dysh dhe në mënyrë që ne vetë na formohen tre të dhëna në anën e djadë. Atere, qëfar në ngelet, Në ngelet vetëm një dysh. A i dyshi është vlera e mesit. Pra mesoria për vajzat është dytë. Po mesoria për djemët, për të gjetur mesoren uh, të djemët, neve fillimisht duhet i rendisim ato nga më e vogla deri tek më e madhja. Atere vlera më e vogla është 3, ndërsa vlera më e madhja është 5. Atere 3 si shfaqet 2 herë, do të thot që neve të të dhena duhet a rendisim 2 herë. 4 shfaqet po 2 herë, do të thot që edhe këtu do të rendisim po 2 herë. 5 sa nashfaqet 4 herë, dhe ja ku e kemi renditur pesën në 4 herë. Pra do të gjim vlerën e mesit. Si do të veprojmë në këtë rast? Numëri totalit të dënave është 8. Pra janë 8 djemë të cilët kanë vrapuar nëse bëjmë pjestimin 8 pjestuar për 2, do të nga ngelet 4, pra i bje që 4 të dhëna në anën e majtë dhe 4 të dhëna në anën e djad, dhe nëse do të marim 4, i bje që vlera e mesit mos të ngelet as numër. Për këta rësue, do të marim një numër më pak 4, si do të thot 3, atër kemi 3 të dhëna në anën e majtë, 3 të dhëna në anën e djad dhe do të marim mesataren aritmetike të 4 me 5 pra do të mbledhim 4 plus 5, 9, pjesuar për 2 rezultati do të në dal 4 presje 5. Pra kjo është mesoria, pra mesoria përkon në këtë rast me mesataren e këtyre 2 dënave, kur të dënatëneve i kishim çift, kurse kur dënatë e kishim tek, si në rast një vajzave e kishim fare të kolajt. Atere, po të krasojmë mesoren e vajzave me mesoren e djemve, vajzat e kishin dy mesoren, të djemt 4 presje 5, i bie që mesoria për djemt është më e lartë se sa për vajzat. Gjithashtu mund të krasojme dhe modën. Moda, thame dhe njeri, është edhe nga me dendurin më të madhe. Po të rireferojme i tabeles për vajzat, moda është një, pra një kilometr pasi denduria është maksimale është tre. Ndërsa tek djemt, moda është 5, edhe në këtë rast po të krasojmë këto dy shpërndarje, pra modën e djembe me modën e vajzës. Modën e vajzës do të thotë që moda për djemë është shmë e lartë se sa për vajzat. Dhe e fundit fare është amplituda, pra ne mund të krasojmë shpërndarje në dënave, duke përdorur amplitudën ose diferencën dërë kuantilore. Në këtë ras, pra në rastin ton konkret, neve do të përdorim vetëm amplitudën. Atire, amplituda për vajzat edhe për djemët, është e njëta gjë, i bje është diferenca e vlerës më të madhe me vlerën më të vogël. Vlera më e madhe për vajzat është 4, ndërsa vlera më e vogël është 1, pra diferenca është 4 minus një është e barabartë me 3. Ndërsa për djemët, vlera maksimale është 5, ndërsa minimalja është 3. 5-3 rezultati do të nga dalë 2. Do me thënë, Ne arim në përfundimin që të dhenat janë më të shpërndara të këvajzat se sa të djemë. Pse? Sepse amplituta do li më e madhe atje se sa të këdjemë. Atëri ky është mësimi për ditën e sotme. Neve sot edhe një herë arritëm që të rikujtonim mesatarët dhe amplitudën. Pra tek mesatarët futej mesatarja aritmetike, moda, mesoria dhe amplitudën ku në tham e ngjashme me amplitudën ishte diferenca ndër kuantilore. Mirpo diferenca ndër kuantilore është më e saktë se sa amplituda. Pse është më e saktë? Sepse në këtë shmangen vlerat ekstreme. Pra vlerat më të larta dhe vlerat më të vogla. Aty në librin tuaj, tek rubrika ushtrime, keni shumë ushtrime si këtoj që i zidhim suesja në tabel, mundohni që të zidhim dy prej tyre. Atere ju uroj një ditë mbarë.